Me mua Zoti ka qenë i pa drejt. Më bëri të shëmtuar edhe burë, duhet isha femër, sepse shiko që të ndonë. Desha t'isha e bukur unë, që jam gjelos. Balbona, po një kërcim shumë impenjativ. Jam dakord me Berti, nuk do shtoj asgjë për Arnitën, sepse i meriton të gjitha ato që tha, por Besi, ti e një shoqërues i paparë. Sa mirë që kombinojnë edhe si staturë, se janë të vështirë, të dy janë shumë të gjatë, Albi. Po, po. Po, se është... I kam thonë Besit. Ndjes, ndjes. Po, sepse Besi kërcente me balerinën, dhe ti shkosh dhe ta shoqërosh në mënyrë aqë perfekte, mu duk mua, po. Është një gjë e vështirë, nuk është ka që thjeshtë. Bravo. Albi që punon me ta, qëra do në thoshte? Jo, dhe ti thaja Besit që ti regulloj gjithmon flokët të marangozi, se dhe dhe një më dhe. Lëllaj, e bukër e ishte se, për para numri fatikisht, Berti më tha, në di qatë temë, sa këtu ta dhe, do t'i bi shkur farë gjatë notën direkt, dhe gjatë numrit, po thoshte, jakë sa i bukur kërë numrit, qa ekzekutimi këta qitë të bëllë, edhe mori dhe kone vetë, do në jo që zdo fiste, po foli shumë dhe dha një impresion të jashtëzakonshëm në mënyrën se si dha impakt numri. Kështu që për mua ky numër ishte kërcim 100% bio lëngëfrutash. Kur u prezantua kasti, shumë njerëz më pyesin dhe më thoshin kush është Arnini.